Po dëgjoni programin Disco Radio në valët e Radio Shkodrës. Do t'jemi në këtë qasë me 3 herë fituesin e rekordit Guinness. Në fakt është shqiptari nga Kosova, nga Gjakova më saktë, është Alkend Pozhani me ne. Alkend, përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se gjej. Je 3 herë fituesi i rekordit Guinness. Është diçka që na bën krenar të gjithëve si shqiptar në fakt, dhe ke fituar rekordin Guinness me 3 portrete të ndryshme. Së pari me atë të Messi dhe Ronaldos, me Rita Ora dhe Donald Trump. Si ndihesh? Në të vërtetë o kënaqësi, jo po për mua veten time personale, mi po o kënaqësi vërtet, besoj se për qytet, për shtet dhe për kom, po një vlerë shtuar në jetë. Sigurisht që po, jo më kote edhe e thash na bën të ndihemi krenar në fakt, por megjithatë pse këto zgjedhje? Pse ke zgjedhur pikërisht këto portrete? Po, ta thënë drejtën, jam fan si Ronaldos, sa ishte pjesë në Real Madrid dhe klubin jam fan si Real Madridit. Mi po nuk duhet ta mohoj edhe gjeniun e futbollit që është Leo Messi. Duke qenë se janë edhe rival me njëri tjetrin. Ashtu. Duhet ta zgjedhësh edhe të mirën edhe të keqen t'i bën bashkë, po unë pozitive. I kam përzgjedhur dytë dhe kam krijuar një mozaik të përbashkët si emrin e Ronaldos, Messit dhe emrin e Real Madridit dhe Barcelonës. Ndërsa mozaiku i dytë ishte Rita Ora, ka qenë diçka pak më i veçantë për mua, sepse kam një simpati me të veçantë. Ke patur mundësi të kontaktosh ndoshta për afër me Rita Orën? Jo, sa përket Rita Orës kam kontaktuar në ditën finale me Besnikun. Ja kam para disa javë në vërtet para se ta realizoj mozaikun, kam pas mundësi një kontakt me Besnikun, ja kam prezantuar idenë që të ta realizoj, më ka uruar suksese. Në ditën finale kam dërguar të gjitha fotografitë gjatë procedurës së cilat mozaikut është realizuar dhe Besniku ka informuar Ritën dhe më të vërtet ka qenë impresionuese kur ka pa. Mi po mbas certifikimit që kam marrë përgjigjen pozitive nga rekordet Guinnessit, e kam mbledh një material, certifikatën e Guinnessit, ndresën apo mahicën e ditës finale që kam bërë, një pjesë të historisë gjatë 2 vjet e gjysmë të cilën kam punu, disa fotografi, disa xhirime gjatë ditës finale dhe ja kam dërguar tezës së Ritës, që e më ka përtuar momentin tha që ta takoj Ritën, do e përdhorat. Kam shpreh kështu që kam gjatë kësaj periudhe që kam punu, ja kam kushtuar vetëm Rita Orës. Jashtëzakonshme në fakt. Ndërkohë që portreti i tretë është ai i Donald Trumpit, me cilin ke fituar rekordin e tretë Guinness. Po ai treti në realitet e kam realizuar para një vite. Këtu kam përfaqësuar presidenti aktual që ishte Donald Trumpi. Me këtë mesazh kam dashur të japi të falenderoj gjithë presidentët e Amerikës, sepse me të vërtetë i kemi miq dhe kanë qenë një mbulesë në të historinë dhe popullit shqiptar. Vërtet, në fakt, i ndoqë zgjedhjet amerikane dhe kandidatët? Po, normal se çdo herë ku ta vëz televizionin shikojnë ka fazet e mleme për zgjedhjet në Amerikë. Tani kam përshtypjen që ne jemi impresionuar nga amerikanët se si janë ndarë në 2 pozicione, po më shumë se amerikanët jemi ne shqiptarët që e kemi përjetuar këto zgjedhjet amerikane. Me cilin prej kandidatëve ishe në fakt? Ke patur një preferencë përpara? Ta them realitetin, kur në jetën time nuk kam qenë as nuk do të jem shpresoj në jetë që anoj nga ana politike. Kështu që ne gjithë besoj amerikanët i kemi miq, pavarësisht se kur do të vjen do të jetë i mirë së ardhen. Kështu që unë ju uroj sukses dhe fat që është përzgjedh Joe Bidenit, pse jo do të ishte kënaqësi të jetë për vizitë në Kosovë, sepse kam edhe një ide të veçantë t'ja prezantoj. Çfarë ide? Do ta ndaje pak me dëgjuesit e Radio Shkodrës? Për momentin nuk mund të jap disa detaje, sepse më duhet edhe pak kohë të punoj dhe të jemi përcaktuar për shka. Por do të jetë diçka e bukur me siguri apo jo? Besoj diçka impresionuese do të jetë. Bukur. Diçka për cilën edhe ne do të ndihemi mirë pra si shqiptar. O kënaqësi për gjithë, të thash më vërtet o kënaqësi, jo po vetëm për mua, po besoj për çdo shqiptar. Sigurisht që po. Megjithatë për t'ju rikthyer edhe një herë rekordit Guinness, çfarë do të thotë ta mbash rekordin Guinness? Ka edhe shpërblime nga kjo apo është një peshë morale?
Unë besoj të jesh pjesë e një rekordit me famë botnore, besoj që i përmbledh dhe i përfshin çdo aspekt dhe i kalon të gjitha, shka i mund të arrish në jetë, sepse me të vërtet është një krenari e madhe, se vlerësimi është jashtëzakonisht i madh kur të jesh pjesë e një rekordi Guinness. Dhe aty mbi gjitha unë për veti i vlerësoj të vetëm të jesh pjesë e një rekordi Guinnessit. E jashtëzakonshme në fakt është sa punime ke realizuar gjatë gjithë jetës tënde deri më tani, Alkend? Unë për momentin i ke numëruar? Po jo, në fakt nuk i kam numëruar. Tash dua ta ceki sa punime momentale i kam të mozaike me për masa më të vogla. I kam rreth 28-29. Kryesisht çfarë janë? Janë portrete, pamje qytetit, ndonjë gjallës, varësisht nga ideja që kam pas dhe mundësi t'i realizoj. Dhe të gjitha këto i bën me kokëriza. Me çfarë kokërizash kryesisht? Çfarë përdor? Po, të gjitha kokrat dhe fora që me lejojnë dhe me jepet mundësia i përdorin, varësisht nga pamja që më kërkohet kokra. Kokra të jetë origjinale, natyrale, që mos tjetë ngjyrosur. Është e vështirë për ta gjetur materialin lëndën e parë, le të themi kështu. Po, me të vërtetë është jashtëzakonisht e vështirë që në fillim, sepse më është dashur të kërkoj qytet, fshat dhe jashtë shtetit Kosovës apo edhe në Evropë. Po, se më të vërtetë është diçka impresionuese kur kam filluar të kërkoj kokrat me ngjyrë natyrale, jam befasuar edhe vetë çfarë lloj ngjyrave ka është bukura, ekzistojnë në jetë. Sigurisht, por ndër punimet e tua, cilin konsideron më të bukurin? Ti personalisht. Po, unë të ceka dhe pak ma herët se më të vërtet unë e veçej dhe besoj duhet ta kem më të veçantë në jetën time deri më tani është punimi Rita Orës. Ndoshta edhe për faktin që ne krenohemi gjithmonë me Rita Orën edhe kjo na krijon edhe një afeksion më të madh. Po patjetër edhe ajo është patjetër, nuk diskutohet. Cili nga punimet e tua do ka marrë më tepër kohë dhe cili më pak? Kohë më tepër më ka marrë në fakt kur kam realizuar pjesën e flamurit të Amerikës kur është ngjyra e kaltërt edhe në bardhë të yllat. Ishte e vështirë për gjetur ndoshta ngjyrat? Po atë duhet ta ceki. Vërtet është shumë e vështirë, më është dashur një kod gat kërkoj dhe kam gjetë një lloj që quhet mak, është disa kokra shumë të vogla që përdoren për omëlsinë. Dhe gjatë hapjes kur ti hapin shtresë, përzihen me kokra të rizit. Dhe duhet kokër për kokër t'i heki me pincet që t'jetë sa ma detajuar të theksuar ylli. Me të vërtet, më është dashur kohë gjatë dhe nerva shumë që shpenzoj para të pjesë. Sa kohë kryesisht? Më ka marrë rreth 3 javë, po ne gjithë 3 javë. Rreth 3 javë. Cili më pak? Më pak rreth 5 deri në 1 javë parafisisht, varet nga madhësia dhe pamja. Dhe cili ka qenë kryesisht? Cili portret? Kryesisht ka qenë një zog, një papagat që kam realizuar më për masë jo fort të mëdha, ai më ka marrë kohë pak më pak. Tani unë i pyes të gjithë të ftuarit në programin tim kryesisht për ndonjë pikë takimi me Shkodrën. Unë do të pyes në fakt Alkend nëse do të realizojë një portret me përmbajtje nga Shkodra, çfarë do zgjidhje? Po, atë duhet më së pari ta përzgjedhë një pamje, ajo pamje të cilat unë mund të siguroj kokrat që besoj nuk do kam të vështirë dhe të mos jetë me çmim shumë të lartë, sepse më të vërtetë është shumë e vështirë në jetë të siguron nga ana financiare. Pra kjo është një nga vështirësitë. Aty ka qenë më të vërtetë vështirësitë më të mëdha në jetë i kam aty, edhe aty do të përcaktona në pamje dhe në kokrat të jetë një koordinim i përbashkët dhe ta përzgjedhë. Ke patur mundësi të vizitosh Shkodrën? Po, kam kanë disa herë më kanë, më të vërtetë qytet i vogël, më pëlqen. Do të riktheheshe pra me dëshirë prap në Shkodër. Me shumë dëshirë, me shumë kënaqësi do të jem. Dhe akoma me shumë kënaqësi të ftojmë të jesh edhe në studiot e Radio Shkodrës, kështu që uroj që në të ardhmen të kemi mundësi të zhvillojmë edhe një intervistë akoma më të gjatë ndoshta e të flasim për suksese të tjera duke qenë se jemi në fundin e saj. Cilin portret nuk do ta realizoje kur? Edhe një herë të lutem. Cilin prej portreteve nuk do ta realizoje kur? Nuk do të guxoje ta merrje, po themi mundimin fare. Për efekt dëshire. Po të kuptoj. Për momentin nuk di çka të them se më ke zonë ngusht, sepse ndonjëherë nuk e kam
mendu atë ide. Pra nuk e ke menduar ende se cilin do ta përjashtoje nga punimet tua. Jo, të kuptoj, po nuk e kam idenë për momentin që kam në momente kam përcaktuar edhe urrej që kohës. Kupton? Okay. Po e kuptoj. Ndërkohë që ti tani aktualisht po merresh me një punim të caktuar? Për momentin jo. Jam disa tash edhe pas jemi kohë karantine, besoj vende sot nesër varësisht çfarë masa duhet përcaktohet edhe qeveria e Republikës Kosovës, nëse na mbyllin total siç para shifet, besoj do të jemi aktivizuar me këto mundësi dhe këto kokra që kam në shtëpi, do t'i punoj disa punime, rreth disa ideve që më lejohet mundësia të realizojmë një borë në shtëpi. Bukur, dhe ne presim gjëra të bukura nga ty. Dhe pyetja fundit, ke provuar të realizosh veten në një autoportret? Jo, për momentin. Akoma? Jo, ta thënë drejt. Akoma jo një. Po çfarë pret atëherë? Dizistojnë të në një fjellë urtë popullore, mjesë të gjithë botën e rregullon, po veten jo. E bukur këto. Dhe me këtë në fakt dhe me këtë përgjigje në fakt unë dua të falenderoj që ishe pjesë e programit Disko Radio në valët e Radio Shkodrës dhe të uroj shumë sukses Alkend. Faleminderit shumë, ishte edhe për mua kënaqësi e veçantë të jem pjesë e emisionit tuaj. Faleminderit shumë, ju uroj sukses edhe juve. Të përshëndes. Ndërkohë ishim pikërisht me Alkend Pozhekun, 3 herë fitues i çmimit rekordit Guinness në fakt në botë. Na ka bërë të ndihemi krenar, unë jam thellësisht i gëzuar që e pata në programin Disko Radio në valët e Radio Shkodrës Alkend Pozhanin. Ndërkohë që ne do të jemi në këto qaste me rrjedhën e emisionit, kështu që vazhdoni të dëgjoni programin Disko Radio në valët e Radio Shkodrës. Po dëgjoni programin Disko Radio në valët e Radio Shkodrës.